Por, Flavio, nuk është problemi, por mund të jetë zgjidhja e problemeve, se ne këtë po diskutojmë. Dhe nuk e kam parë zotin Berisha të punoj për të mos qenë zgjidhja. Mbaj mend të kemi parë zotin Basha se si e bën të mos ishte zgjidhja, diku trash, diku hol, dhe pastaj shifnim takime kuazi erotike me zotin Balla në për cepë palatesh, por ajo që më shqetson është që ne bëjmë një lapsus logik. Ne bijem dakord që jemi në një pushtet totalitar, jemi të qartë që jetojmë në një regjim hibrid 2.0, ku edhe lejohet sa për spruco dhe ndershmëri ndaj faktorit ndërkombëtar që të ketë edhe zëra 15 sekundër, por mekanizma politik real për të pasur rotacion, por para rotacionit që është shumë e rëndësishme, demokraci, nuk ekzistojnë në mënyrë zyrtare. Çështja është ne diskutojmë dhe qortojmë zotin Berisha, siç e qortonim kur ishte në pushtet, sepse nuk futeshim më shpejt në Europë, sepse nuk bëj kjo më mirë, sepse nuk bëj gjithçka që ka një detyrë, një qeveri detyrë për të bërë dhe ishte shumë zbavitse ta bëj atëre. Qortojmë po sot Berishën, sepse nuk rrëzon demokratikisht. Jo, ma, kemi qërtu dhe Ramën, se gjen se bepë të këshëtajnë e qajakut firit që pengon në tre ligjet. Se e ka bërë në mënyrë të trash, e ka bërë në mënyrë spektakular. Dhe paguajt i kostot më dha për këtë? Apo fitoj zgjedhjet më pas? Paguajt më ne, më shqiptarë. Po pikërisht pra. Dhe qështja është, ajo që me cilin e po përballem, është një garanci për të paguar kostot tjera. Ka dhe vëndet tjera si ne, ku opozitat ndrohen shpesh, e kanë provuar në Turqi dhe vazhdon të jetë një dhuratë për popullin turk zoti Erdogan. Jo, pse merr Turqin dhe merr Anglinë ti? Se nuk i humb zgjedhjet, ai ikën në shtëpi edhe po gjen një tjetër. Se ne nuk kemi Angli. Po mirë, pra ashtu ditën që do marrim shemën negative, po marrim shemën pozitive. Po se nuk kemi, dukemi si Europë, nuk kemi zoti Baçi, dukemi si Europë, por nuk jemi Europë, jemi më tepër lindje dhe Afrikë. Un jam kundër atyre që fajsojnë popullin, jo, po fajsojnë popullin. Po pra, po fajsojnë popullin. Çka ndrohen, nuk thej se ky nivel korrupsioni nuk ndodh në Angli. Ky nivel shkelje drejtave të njerëzit, shkelje lirive politike nuk ndodh në Angli. Nuk ndodh në Angli që ta përjashtosh deputetin as. Absolutisht jo. As dy javë, as dy muaj. As që gjykata të arrestojë njerëz majtas e djathtas dhe të ketë 6000 njerëz nëpër burgje sot pa asnjë datë dhe pa asnjë gjë nuk ndodh në Angli. Kështu që ne do jemi detyruar të krahasohemi me ato vende që na ngjajnë. Dhe vende që na ngjajnë janë autokracitë lindore. Dhe në autokracitë lindore ti e ke lider në opozitës, lirshëm dhe volentieri, thonë italianët, në burg kurdo që i teket paranoja e kryeministrit, kurdo që i teket paranoja atij që është në pushtet. Dhe ne sot jemi pre e tekave të paranojës të kryeministrit. Tani hajde diskutojmë se pse e pengon, si do e zgjidhim? Po. Kjo është për pyetje po. Si zgjidhet? E para njëherë, çfarë mendimi ke ti si zgjidhet se unë ti mendon, dëgjova mendimin tuaj, mund të më afton ti Kibirisha dhe kjo që zgjidhet. Jo, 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 më afton. Rastësisht ka vetëm një tjetër e mendon ti që është Basha, që vetëm ai mendon që do të ikë Kibirisha në shtëpi që të zgjidhet ngërçi. E mendon dhe Rama, më fal, ke drejt. Tani tre veta jemi domethënë. Jeni treshë Rama dhe Basha. Ishte shumë shumë fuqishme. Urime Basha. Tre po të fort. Çështja është, po sa veta kanë gjuti këtu në këtë studio që thon kështu? Pra jemi më shumë. Mund të jemi më shumë, nuk e diskutoj fare. Nuk kemi shumicë, po jemi shumë. A tash i shumicë, le ta hedhim votim, po mos dini të katërt prap. Çështja është, çështja është. Në këto momente, unë po flas, mos bëhemi katër, jeni mirë tre. Jo, e kisha për partinë e katërt. Çështja është, ajo që unë shoh dhe këtë e them absolutisht ftohtë. Një moment ku po çedon Partia Demokratike, është raporti që ajo është e detyruar dhe e mandatuar të krijojë ndërkombëtarët sa i takon situatës që po bëhet gati humanitare që po kalojnë shqiptarët. Se sigurisht me ato numra emigrimi se po zgjasim shumë. Çështja është Flavio. Ne e dim gjithë këto problemet. Ne e dim edhe për komisionet e timore, e dim edhe për këtë, po themi, pezullimin me dy muaj. Jo, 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 nuk do shkoj atje. Mos më parajgjyko. Se po flas. Ishte e dukshme. Ja, ja, do të dëgjosh deri në fund. Pra, i dim ne të gjitha këto probleme. Çështja është na jep një propozim si zgjidhen. Se ne dim që vivet në këtë vend, e dim që këtu ka koncesione, jo, dim që këtu. I dim gjitha këto, pra dim që viven zgjedhje. Ti po mendosen me lidhje, po. A ka një alternativë të na thot si mund vi dikush që do e frenoj vjedhjen e zgjedhjeve, do e frenoj vjedhjen e koncesioneve, tenderave, do bëj spitale më të mira, do bëj. Në këtë rast është Edi? Çfarë? Përveç një angazhim total të gjithë shoqërisë?
Po pra, ai frumëzon, ai frumëzon sot ky modeli. Jo, bim dakord që ka nevojë për një angazhim total të shoqërisë. Po më patjetër, patjetër, më patjetër, po. Le të jetë kjo premisa e parë. Prandaj opozita themi bën pyetje vetes. Ore, kur kemi një qeveri kaq shumë të korruptuar, si ka mundsi nuk kanë ftesin ne? Si është mundur që nuk është në diskutim korrupsionit se atë njëtin janë të gjitha gjëra. Po ishte nano, po ishte nano, edhe mund ta bënim këtë arsyetim. Njëri që i angazhuar në korrupsion, po tolerant në skenarin politik. Zoti Rama nuk është Zoti Nano. Dhe ti nuk je më qoftë edhe një... Zoti Berisha është me tjetër modele si me Zoti Nano. Qoftë edhe në një situatë transitore. Ai vazhdon të mendojë të flasim mua si në vitin 2000, ku ishe përballë Nanos.